Mirëmbrëmje dhe zotrimi në brëma, është kjo edicioni qendrori i lajmeve në studion e televizionit Prizrenit. Për fillim ndiqni disa nga titujt kryesor të këtij edicioni. Objekti i shkollës së Shkozës në gjendje të mjerueshme, kërkohet intervenim nga institucionet përkatëse. Prizrenasi dënohet me 2 muaj burgim efektiv për shkak të rrahjes së gruas. I akuzuar i parë për vjedhje kërkon marrëveshje, i dyti deklarohet i pafajshëm para gjykatës së Prizrenit. Objekti i shkollës Heronjët e Lumës në Shkosë të Prizrenit vetëm mund të figuroj në letër si institucion arsimor, sepse gjendja objektit është aq e rënduar, sa që nuk mund të mendohet se aty shpërndahet dije dhe edukatë. Në katin e partë të shkollës së Shkozës, Heronjët e Lumës, që është paralele e ndarë shkollës në Vërmec, nuk ka asnjë derë dhe as dritare. Dërasa e zezë qëndronë në vendin e vetë, ndërsa grumbulli bankave dhe karigeve të thyra të je pamjen e një skene të filmave të trishtueshëm. Ndërka që në katin më lartë ku zhvillohet mësimi me 73 nxënës të kësaj shkolle, dritaret janë të gozhduara dhe shumica nga ato nuk hapen fare. Dyshemeja me dërasa lëshon atë shumë pluhur sa është e pamundur të mbahet mësimi. Përgjithësi i kësaj shkolle Sulejman Gashi, që është në fillim të prononcimit të tij, thotë se po e shihni edhe vetë gjendjen e objektit. Ai thotë se gjendja më e rëndë si rrjedhje kushteve të vështira në këtë objekt ka qenë gjatë dimrit të ftohtë dhe se në këtë shkollë nuk mund të mbahet procesi mirëfillt edukativo arsimor. Si të mos këtë vit shkollor, këtë dimrit që ka qenë shumë i ftohtë, edhe furnizimi me mjete djegëse ka qenë jo aq i kënaqshëm, edhe për shkak se objekti është shumë i dëmtuar, domethënë edhe ngroja sa të që tjetë ishte e pamundshëm që nxënësit edhe arsimtarët të kaloshin atë orë si duhet. Edhe objektin e patë edhe ju, domethënë sidomos dritaret pak për ty në hapen këtu, dyshemeja është shumë e dëmtume edhe plënosur, kështu që ka probleme, ka vrejtje nga arsimtarët, se përshak se në tonëse, se në tonëse, fëmit, në planë, lëvizin, qarkullojnë gjatë pëshimit edhe qohët pluhën, sa që shumë raste edhe mësimi nuk mund të mbahet si duhet. Pastaj, si pat edhe nxemja është përmes stufave, stufat në ndonëset zakonisht ka njëherë kur jenë pak kujdesshëm kështu, qesjen edhe gjonat ndryshme, dhe më thonë, plastikës mbi stufa një që të pengojnë kërë një mësimit. Lidhur me gjendjen e kësaj shkolle, ne patëm informuar drejtorin e ri të arsimit në Prizren, Zadin Shemsidini, i cili pati thënë se do të angazhohet për këtë çështje. Interesimin e zyrtarëve të kësaj drejtorie e konfirmoi edhe përgjegjësi i kësaj shkolle, i cili pret që të gjendet një zgjidhje për këtë shqetësim të stafit dhe nxënësve të shkollës. Zoti Rëshit Kushej, me një tjetër, së më kujtohet emri, edhe në kanë premtuar që do të bëjmë së mos se ky objekt nuk i plëcen kushtet për mbajtjen normale të mësimit. Mirë po, para një muaj si thash, ishin edhe thanë që do të vim me inxhinierin komunal, që është për me përcaktu se a ka mundësi renovimi të kësaj shkollës si bëhet, apo që ndërtohet një objekt i ri. Mirë po, dhe sot ende vetëm premtimet kënë betë dhe desot nuk ka lemru kërkush kërgjë. Arianita Islama i nxënëse e kësaj shkolle thot gjithashtu se mbajtje e mësimit në këtë objekt është e mjerueshme, sepse përveç pluhurit dhe të ftohtit, edhe kushtet higjienike janë të padurueshme, thekson ajo.
Ne faktikisht kemi kushte shumë të mirushme, sepse objektivi nuk ka kushte absolut të përshtatshme për të mësuar këto. Nyjet sanitare janë shumë të vjetra, higjiena është në një nivel shumë të ulët, sepse nuk është i duhur për të mësuar këto, dhe në përgjithësi objektivi është shumë me kushte të rënda për të mësuar në një shkollë të tillë. Shohim këtu kjo dyshemel shon edhe pluhur, sa më pengon? Na pengon shumë, sidomos gjatë verës kur temperaturat janë më të larta dhe pluhuri fillon të zgjohet më shumë. Normalisht që kjo është shumë e keqe për shëndetin tonë, sepse higjiena mungon shumë. Kurse Venera Sinanaj tregon për kushtet e rënda me të cilat janë ballavaçuar nxënësit dhe arsimtarët gjatë acarit të dimrit, ku për këtë arsye më shumë nuk është mbajtur mësim se sa që është punuar në këtë institucion. Dritaret kanë qenë problemi më i madh gjatë dimrit. Shumicën e orëve gjatë dimrit nuk e kemi mbajt për arsye sepse nuk kemi mujt më fokusu gjatë mësimit për shkak të ftohtit. Edhe kushtet, edhe me nxehtësi nuk i kemi pas kushtet e mira për arsye sepse nxehjen e kemi bërë me anë të qymyrit. Dhe neve qymyri na ka pengu shumë, sidomos dhe i ftohti. Edhe shumicën e orëve për këtë arsye gjatë dimrit nuk e kemi mbajt. Sa ju ka penguar në fakt që ndroni në orë mësimit, kur keni mbajtur mësimin? Po, kemi pasur pengesat të ndryshme, edhe sidomos dimri stina më e vështire vitit ka qenë për ne, ftohti i madh. Ndryshe, ky objekt është ndërtuar para luftës me buxhet vetanak të komunitetit të fshatit Shkos, ndërsa më pas ai është renovuar pjesërisht në vitin 2000. Ndrojmë temë të informacionit, një prizrenas është dënuar me 2 muaj burgim efektiv për shkak të rrahjes së gruas së tij. I akuzuar i për sulm me inicialet GN, të mërkurën është dënuar me 2 muaj burgim efektiv nga gjykata themelore në Prizren. Pas leximit të akuzës nga prokurori çështjes Zenulla Gashi, i pandehuri GN, i cili nuk kishte të angazhuar avokat mbrojtës, e pranoi fajsinë për veprën penale me të cilën ngarkohej. Sipas akt akuzës së prokurorisë themelore në Prizren, GN me 22 mars të këtij viti në shtëpinë e tij në Prizren kishte përdorur forcë ndaj të dëmtuarës bashkëshortes së tij, duke i shkaktuar lëndime të lehta trupore. Këtë kishte bërë pas një mosmarrveshje në mes të fëmijëve të tyre për një kompjuter. Me këtë rast i pandehuri kishte kryer veprën penale sulm nga neni 187 paragrafi 3 lidhur me paragrafi 1 të Kodit të Ri Penal të Republikës së Kosovës, sipas të cilës kryesi dënohet me burgim prej 6 muaj deri në 3 vjet. Në gjykatën e Prizrenit është mbajtur një seancë gjyqësore në të cilën i akuzuari i parë për vjedhje kërkon marrëveshje, ndërsa i dyti deklarohet i pafajshëm. Avokati Besar Kolgeci, i caktuar sipas detyrës zyrtare për ta mbrojtur të akuzuarin për vjedhje të rënd MK, në seancën e së martës tha se kanë paraqitur para prokurorisë themelore në Prizren kërkesën për negocimin e marrëveshjes mbi pranimin e fajësisë. Për këtë kërkoi që seanca të shtyhet pasi duhet afati mjaftueshëm për një negocim të tillë. Ndërkaq që i akuzuari i dytë në këtë rast AG u deklarua i pafajshëm për veprën me të cilën ngarkohet. Lidhur me kërkesën e avokatit Kolgeci, prokurorja Mehreme Hoxha deklaroi se të njëjtën do ta shqyrtoj në afat sa më të shkurtër. Tutje avokati Kolgeci dhe mbrojtësi të akuzuarit tjetër, avokati Dardan Morina, kërkuan nga gjykata që klientëve të tyre të ju ndërpritet masa e paraburgimit, pasi sipas tyre kanë pushuar arsyet për një gjë të tillë. Pasi që kanë përfunduar hetimet nga ana e prokurorisë dhe i mbrojtori im ka shprehur vullnetin të bashkëpunoj me organet e drejtësisë, propozoi që të mbrojtori tim masa e paraburgimit i zëvendësohet me arrest shtëpiak, deklaroi avokati Kolgeci. Ndërkaq avokati Morina tha se nëse gjykata ka ndonjë dyshim se i mbrojtori i tij mund të largohet nga vendi, të pranoj dokumentacionin personal të tij, me qëllim që i njëjti të mos ketë mundësi të kalimit në vendkalimet kufitare. Një kërkesë të tillë prokuroria Hoxha deklaroi se e lë në vlerësim të gjykatës. Gjykatësia e çështjes e caktoi seancën e radhës për 15 maj 2017 në orat 13. Gjatë kësaj seance në cilësi të dëshmitarve, pritet të dëgjohen të dëmtuarit ZN dhe MN, MK dhe AG. Akuzohen se më 14 tetor 2017, rreth orës 19 në Prizren në shtëpinë banuese të dëmtuarve Z dhe MN në bashkëveprim i amarin pasurinë e luajtshme me qëllim të përvetësimit të kundërligjshëm për vete. Të njëjtit e shfrytëzojnë momentin kur tani të dëmtuarit nuk gjendeshin në shtëpi dhe duke përdor forcën e hapi një dritare mbrapa shtëpisë edhe hynë brenda. Nga aty, marrin stoli ari dhe 7 unaza, 5 putlia, 6 lira,
5 halkadore, 4 zinxhir të trash, 1 zinxhir të arit 2 metra të gjatë, 3 qafore, 2 zinxhir të dorës, 2 unaza, 1 qafore, të gjitha këto me vlerë 17.000 euro dhe 600 euro para të gatshme. Për këto veprime, ata akuzon se kanë kryer veprën penale të vjedhjes së rënd, nga neni 327, paragrafi 1 i kodit të rrit penal të Republikës së Kosovës, e cila dënohet me gjopë dhe me burgim prej 3 deri në 7 vjetë. Edicionin e vazhdojmë me lajmet të tjera që karakterizuan ditën e sotme. Lideri Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramusha Radinaj, në një bisedë telefonike për Gazetën Ekspres, ka folur për procesin e nesër ngjyrësor ndaj tij në Kolmar të Francës. Lideri AK-s thotë se as nesër kjo gjykatë mund të mos marrë vendim për lirimin e tij, por ai porosit mbështetësi që të jenë të qetë, meqense drejta është plotësisht në anën e tij. Ish kryeministri i Kosovës, njëherë është lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramusha Radinaj, të ejtën do të përballet për të tretën herë radhazi me gjykatën franceze në Kolmar, nën akuzat për krime lufte. Haradinaj në një intervistë dhënë për Ekspres të mërkurën, duke folur për seancën e nesërme, e pranoi se ndoshta lirimi i tij nuk do të ndodhë as nesër. Institucionet e Kosovës nuk do të procedojnë me miratimin e ligjit për shndërimin e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri, pa argëzuar fillimisht përpjekjet që ky hap të bëhet përmes ndryshimeve kushtetuese. Ndryshimi i formës juridike ligjore për themelimin e forcave të armatosura ka pasuar sugjerimet e NATO-s dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Me tërheqjen e përkohshme nga ligji për rolin dhe misionin e ri të forcës së sigurisë së Kosovës, është pajtuar edhe vetë iniciuesi i tij, presidenti Hashim Thaçi. Gjatë një debati të organizuar nga Lëvizja Fol, Thaçi tha se formimi i ushtrisë së Kosovës nuk kundërshtohet nga NATO dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ka dallime për formën dhe mënyrën e themelimit. Andaj ai tha se do të jepet edhe një rast ndryshimeve kushtetuese. Serbia është ende larg Bashkimit Evropian dhe duhet të punojë më shumë në përmirësim të raporteve me Kosovën, ka thënë një prononcim të tij për mediat gjermane, raportuesi për Serbi në Parlamentin Evropian, David MC Elister. Ai ka potencuar se derisa Serbia nuk punon për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, vështirë se mund të bëhet antar e Bashkimit Evropian. Veç tjerash, eurodeputeti i CDU-s MC Elister ka thënë se shteti serb duhet të bëjë më shumë në fushat kyqe si që janë ato në sundimin e ligjit, luftën kundër korupcionit, reformën administratës publike dhe duhet të bëj progres në lirinë e medias, pasi ky është një proces të tij i rëndësishëm, njofton Klan Kosova. Të nderuar shikues, është koha tani për parashikimin e motit. Parashikimi i motit mundësohet nga Rizam Holding, fabrika e re e blokave Izoblok, Krush e vogël. Gjatë ditës së sotme mbi territorin e vendit ton ka mbretëruar mot pjesërisht i vranat dhe me rreshje të kopës skuqshme të shiut. Në zonën veri lindore të vendit, temperaturat minimale kanë qenë 6 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale kanë arritur deri në 16 gradë. Ndërkaq në zonën jug perëndimore, temperaturat minimale kanë qenë 3 gradë, ndërsa ato më të larta kanë arritur deri në 18 gradë Celsius. Edhe për ditën e nesërme, meteorologët paralajmërojnë mot të ngjashëm. Në vijim ju ftoj të ndiqni grafikën e temperaturave për sot dhe nesër.
Parashikimi i motit mundësohet nga Rizam Holding, fabrika e re e blokave Izoblok, Krush e Vogël. Ndërto për sot e mot. Objekti i shkollës së Shkozës në gjendje të mjerueshme kërkohet intervenim nga institucionet përkatëse. Prizrenasi dënohet me 2 muaj burgim efektiv për shkak të rrahjes së gruas. I akuzuar i parë për vjedhje kërkon marrëveshje, i dyti deklarohet i pafajshëm para gjykatës së Prizrenit. Dhe këtu kemi përfunduar të edicion informativ. Faleminderit që na ndoqët, deri takimin tonë të radhës, bashkë miru pafshim.